lajm i fundit tjetër të nderuar shikues, për cilin do të lidhem drejt për drejt me kolegen Klodiana Lala, përsëri në SPAK shkon ish ministri i Shëndetësisë zoti Beqa, ai është i shoqëruar nga avokatët e tij dhe do të pyetet sërish për çështjen e sterilizimit. Lidhem me Klodiana Lalën tani për informacionet dhe detajet. Po, Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është paraqitur ish ministri i Shëndetësisë zoti Ilir Beqa, i cili do të merret në pyetje në lidhje me koncesionin e sterilizimit. Është hera e tretë që zoti Beqa i thirret për të marrë në pyetje në lidhje me këtë çështje dhe është i shoqëruar ndjes nga avokati i tij Ermal Yzeyuraj. Në fakt zoti Beqaj është duke u hetuar nga ana e prokurorisë posaçme edhe për çështje të tjera, siç është koncesioni i check-upit apo një hetim i ri që ka të bëjë me agjencinë e tij SASPAK, një hetim i ri që ka dalë kohët e fundit nga ana e prokurorisë posaçme, por ditën e sotme ai do të pyetet për herë të tretë pikërisht me çështjen e sterilizimit, ku më herët është arrestuar ish ministri i Shëndetësisë dhe biznesmeni i këtij koncesioni. Zoti Beqa i ka mohuar gjatë gjithë kohës akuzat, megjithatë, presim që të përfundojë kjo seancë marrjes në pyetje për të patur edhe një reagim të tij në lidhje me këtë seancë e cila pritet të jetë gjatë e marrjes në pyetje nga ana e prokurorëve të posaçëm. Po, besoj një ditë e gjatë, për cilën do të kemi të tjera lidhje drejt për drejta bashkë Klodi, ndoshta mund të kenë edhe fjalën e tyre avokatët, nuk e di nëse do të prononcohet vetë zoti Beqa, duke patur parasysh që komentet kanë qenë shumë të shkurtra për median herë të tjera. Në fakt, herët e tjera, zoti Beqaj nuk ka dhënë komente. Në fillim fare, kur caktua masa e sigurisë detyrim për paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit, zoti Beqaj nuk ka bërë komente, por pas daljes në dritë një hetimi të ri në lidhje me abuzimet me fondet e huaja, në kohën kur zoti Beqaj drejton të agjensinë SASPAK dhe kontrollit të banesës së tij, por edhe disa ambienteve të tjera, përfshirë edhe kompani farmaceutike, zoti Beqaj ka filluar të ketë disa deklarime për mediat, duke bërë shpjegime hap pas hapi për gjitha detajet apo faktet që kanë dalë deri më tani. Duhet kemi parasysh që koncesioni i sterilizimit është një nga hetimet e para të prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe ka patur persona të tjerë më herët, zyrtar dhe ish-zyrtar të vendosur në masa sigurie, siç është arresti me burg, detyrim për paraqitje apo arrest në shtëpi. Ndërkohë që për zotin Beqaj, fillimisht prokuroria posaçme nuk e vendosi një masë sigurie, ishte insistimi i gjykatës dhe orientimi i gjykatës posaçme që zoti Beqaj u vendos në hetime më pas në një masë sigurie, siç është ajo e detyrimit për paraqitje apo ndalimit për të dalë jashtë vendit. Fillimisht zoti Beqaj deklaroi se do ta zbatonte këtë vendim të gjykatës dhe nuk do ta ankimonte atë gjë që ndodhi. Ai paraqitej çdo të premte në orën 15 ose 15:30 në varësi të situatave, por tashmë situata e tij ligjore përballë prokurorisë posaçme ka ndryshuar përderisa ka një tjetër hetim të ri të qelur nga kjo prokurori në lidhje me abuzimet me fondet e SASPAK, por nga ana tjetër edhe në ndryshimet për kontroll të kompanive farmaceutike, siç është edhe Delta Pharma, një prej tyre ku u ushtrua kontroll nga ana e prokurorisë së posaçme. Fakti që është i shoqëruar nga avokati i tij ka të bëjë pikërisht me faktin se zoti Beqaj është në hetim dhe prokuroria e posaçme në lidhje me koncesionin e sterilizimit mund të ketë në fakt edhe një përfundim të hetimeve në lidhje me këtë çështje. Megjithatë, në momentin që zoti Beqaj do të përfundoj seancën e marrjes në pyetje, do të kemi edhe më shumë detaje në lidhje me këtë çështje. Patjetër, do të kemi përsëri tëra lidhje bashkë. Faleminderit shumë Klodi për këtë informacion të parë. Faleminderit juve. Ky është fleshi informativ i orës 9:30, nderuar shikues, fillimisht një lidhje